ashta së punojmë që është i maj. Ku vresa sa një majet e ajin tuk të buke që e dhe full, fa një majet hamamit, petit vë sapoj që të stu nalgoja. Bëllë momës në zëna ljove. Ka dolli, mërë se ka njerë edhe tytë nga tronë do atë, ku pedinti që nuk është një majet për shambull? Nuk më nga tronë, sa sa asë një majet së hish, bëllë mo. O, po ti, është rrezik, nëse ti nuk e thu fjallën, ta merë mërë dikosh. Për shambull, am ke përprejt mu që shë e thamu në me njëherë fjallën, si të më vjenë lëp tëp me njëherë e thamë, si jëmë femën, edhe duna me folë. Qika, kur t'ju vjenë diçka me thunë, kur do, ku do thune, mos në ngurani, sepse jeni femëna, okej? Okay? Say what you have to say. Hey! Thërëbe, akin, thërë se metun pa jenë klasë, thërë. Jo, mus ma që e telefonin që një vjetë e 72. Thërët se t'luginin ati kanë, thërë e orë t'i kena, thërë. Ja, të se jetin s'ta kam lëshka. E kam një ide briljante. Për shembull, du që jem, I love you so much. Hajde bre, ikim prej orës, okej? Okay? Oj, ljop, a din që i ljop, mas pari. Qysh do me hi këti për orës, kur mas pari nuk jena mësi meqna. Klasa është në mshirë. Shkobo? Greba për më bëni këtu, a? Profesor, në emrin tem si Sasa edhe në emrin e studentve të pavarur të shkollës Osamir, une e kam një pyetje për ty. Hajde. Pse e keni mshirë shkollën për një maj? Oj, Sasa, nuk ki nevoj me full një amën student afti, a morën vesh. O, ti mu mësë më kalëzo a me folu në namën studentav, a jo se one ti shpërthej duqat me thaj, okej? Okay? Ka shmërë maj mundit të në budalica. Okej, one mu nalë nalëna, ama vetë besimin veç mëne me ma thy në rojt. Hajtë roja budalës, hajtë. Gjakov, që bonit e o ljodhe? Valo që e hetëm, sa erdha pi qendrës para burgimit se e dilës sot e shpërzova rastin për qeshën burgosën, ata thasha e qetë nga pak edhe e mora shtypin ditor mi për cilë shoka buhet me neve. Pasha zotën, pakia me lokmanin heq mirë pun nuk i kanë. Dej që tu që janë, që janë të i majtë si rambën që e majtë, rambi kujtohet. Edhe gjesë që keni bo promë, sa keni pi ju promë, në burgu do është më konë, po falë profesorit, ju jeni në vendin e duhur, në momentin e duhur, ashtu që shduhet. Po pasha zotën. Apat, shpranaj, apat këtë bëjnë të hujtë na i shabua, të thy, të këthy, të do është femnat me hypë përmi tavolina, muzik me fjellë në dyta, ajo plaka me teshat të mive që hypë ke u mënake me hypë në përmura, kuela ta të plaka në kuëm, shefet, në kanë regull të jashtu. Që shop ju thomë, tash keni me japë krejt deklarat, kanjo, edhe keni me endën e din ju shka folë një edhe që shdo të me folë, a u kry, edhe që shop ju thomë, dejnë tret në atës i më konë tuj të pëmë gazetartë. Hësh, ishë ngonë pas jypë në për pëmë, me gjithë dhe krejtë, ishë ngonë pas bukë, me amas i shëja të zi. Me shi gjithë ju gjyshin mikrofonat, ju në gjithë që në përtesha. A di shako me, ka jo? Vish për juve, shpirtat e profesorit, edhe që shapjo thëmë, edhe di shka tjetër. Nëse dëni, mas përfundimit shkollës, me gjithë punë edhe më konë dini tëz, duj më ardhë mas profesorit juj, duj me bo profesorit juj, shka ju thotë, a u morën vesh? Prej para kohës i lirëve jëmë ka i luti, këta hejna, ju vjedhni, a pekini qëtë me vjedhë, vjedhni, po programin mësë ma prekni, se programi është i shejtë. Qështë e konga, se programi është i shejtë, se programi... Heke! Aha, vot, që parë zotë. Pra dhe njëherë student të dashë, nëse dëni që dyrët e suksesit t'ju hapen, edhe dyrët e punësimit t'ju hapen, ku dhe në botë, hadë një mas profesor Abner Ramabajs. Sasa! Të shokë. Ua, jetë. Si me shty kam janë më do. Qajnë të bëllë të jetë. Toma që të të bëllë. Që pash zotën, që pash zotën, të këta bukën, pigojës të amarin. Vish bani krasimin pra në mes profesorit edhe profesorve ku do të jenë ata. Majtës djetë të qajtë. Vish pa. Kushta që është klasa mbyllë? Une! Që kjo? Kushta që është klasa mbyll? Une më rethasha, ma unë nuk e kum ditë që ngrejet, kome nuk që shtyët. A ki vre? Ola besa se je ljop, ketë ljop, total ljop je. Une? Fartë budalizje më rëmëre majmën. O, po, babik. Kor ma ljop, se ti nuk kum po najherë. Edhe vitë sa ka shtuptuar me dole, bile? Shuë që të kam s'kam qore pa të full një ditë. Jo, mu më dhimet kjo, a besë të gjëna për i sojën vjenë, më dhimesh.
Nashta more kanë drejt, krejt. Qështu që po më shajnë, nashta edhe nuk kanë drejt. Po më doket që ka ardhë koha une me ndryshu të vetja. Ama une nuk më i me ndryshu, dyqysh se nëse une ndryshoj karakterin tem, se një filozof një herë pa të thonë, më doket avokati vetë ka thonë fjallët e ti që kush më hejtë mu, e ka gabim. Ama jo bre që shtu s'ka thonë. E ka thonë kush më hejtë mu, se din se dhe më faqe e ku më pale një liber. E, duk i nevë që fëqiri nuk ma kish hapë që unë, haki drenica që jam përbej një drenicë në mu, përfundojnë në burg mas lufte. Ha? Pasha, rinë e dojve, marrë kam vjen aftirë s'kam. Që? Pesha, hej, pesëllit bradanje një ube. A, a vetë? A që është special zote, veç me prikme maja thonë e vetë njëherë, se e kishim bua, këta shë kishim bua. Po, kjo ma? Pesëllit bradanje një? Na jemi për telegrafë. Për telegrafët? Se më rësë përshkoni, a di kjo këngëtarja, kjo është azon, kjo të rasha, shkoni njëtë një plafonet e që po të imi. A mëni më në kaldu që ka ndodhë promë në kolegjë? Qa mëni më në kaldu që ka ndodhë? Kur që s'ka ndodhë? U të bumë që atë i patëm që me organizu një vaneje, edhe Gjakova o që i thiri policin, që është dashta keqë, e din edhe ju, edhe tona, e dim, edhe qa që edhe në përfundu nejen, sa të shkojmë kolegjë, regullojmë këtë qështë edhe qa, qa ka mu po të modhe he? Që i keni Po shumë e vërteta, shumë kanë bje. Shumë për se kanë do heqë. Kete kanë gjekë të bje, pëse shumë të me thone. A më dëshme përsërit të kanë një harë, qëta? Te, qëka, në vesh në më lehë, vojlët dhe harë. Ajë në përve punë i lejmë për mbastek. Ha, me gjekë kejtë telegrafin. Po? Hajde mas me jemë vetorë, shkojmë shkollë. Hajde. Faja, përshme të kanë të? O, bo. O, nuk di me luqa. O, dhe qap, mos u bon thmijë dhe te, ja. Po, o, kjo bre është humbje kohë, o, ti shoqe. Se cili moment që nuk menon qish mi fitu milionat, jetë hup ko? Ajt se type nuk imi marrë me vete asnja, që unë e di lezetin jetës. Kër të kry bashën, e të marrë cevën t'jallë shëjqymentës, e të na hi mrena, e të ndreq na qajit, shkrina, qajo lezet qap. Qële, unë e di që është stres mi fitu që të pare. Mira më për lezet, mos më falti muja. A e kom betën e herë në Dubaj? Ua, s'kom qef asorat eshnat me miqu atje. Po, dhe po, folti se si e kondi, ati katër masajerë, ka ati me të nxesh qafën dimit të nxesh kom, të një kishe folën dhe. Ua, më rëndësi është me kon njeri mirë, me konin zëna, o më të metë një laf e mirë në këtë dy nje. E qish be më kon njeri mirë, kur ti kur kërkun në mirë si ke bo? Po, ti qa bone, qa që sa ku mujtë me boj, ku mbo, o, vlo. Po, dhe për që të pëthë me dhone, bi pas të rendet mirë, mund të shmi po plët gjenve mirë. A i ke kratë dënerë Lamborghinit? Jo, si ku mgrove, qka? Ani qa, qka, qishbe qka? Po a e dibe që mi kratë dënerë Lamborghinit, qa tërë kishe purti me mguje, atë rej? O, qa, ba, që e se më një loj shalë nga shkon kua ma shpi? O, jo, se s'kon vakt. O, ti qap, ti te gjysore e t'u blujt, nuk është e t'u fitu pare burë. Qo qi, unë edhe t'u nejt fitoj pare. O, ti qap, ti a e ka donë me mzona, qa u ma beti që ka po më livdosh me këto pare, kështu. A, po më le përshtypja, qka? Jebe, veç shëro fjallë atine se që shdoj këta Zvizrand, man mus nishtë rejder, fita Zvasar het. O, mës jam mërët palidi edhe ti, se nuk u qelë tema vet, po vet ti e qeli, edhe gjithë e qeli vet. A, po vjen me lujt një loja ju? O, nuk di me lujtë. E, po qashtu kalzom, qa po më përc mërë që gjysore këtu? A, po jebe, veta që zdoni drejkët një restoran shpanjol? A ka që bapa aty, a? S'ka që bapa. Jalla, përqësi dardha me spana që e të farë këpurdha me gjemë, falimine shumë. Po shkojnë e pimush i bryt gjyveq. Ha ditën e mire, po frija. Ka përtemi normale. Kur kanë sundu grot, luftrë në ratë me civilizimeve kanë qenë më të pakta, mirë po dhunë ka pas ma shumë. Kur them dhunë, e kam fjallën për dhunën që mretreshat e kanë ushtru, mrena kullës, ku kanë jetu. Beteja fundit e mretreshës të ut, u shvillua në pjesën jugore të lapit, ta sajkohet.
Kjo betej la me disfodh mretreshen, sa dhe sot e asaj dite, folet qysh kur te uta kish pas hin lat me anje, do me thonë kjo pjesa posht pe galoku, kjo kon ujke, edhe ka orë mretreshen atje. Edhe kur o i, mrena kish pas tonën, preknëm nëse më zënë gjumi. Qa që buku që po? Do me thonë, edhe Aleksandri ma, gjithashtu, leka jun, ka cituar, që po jatë citoj pe këtu, Lapsisi është një kopsht i Babilonit. Ali po është e Pelena, gjithashtu ka thonë, ndodhë na i sen, në gjenin lap. Qish për e doket? Prof, a ki fjodën për lopin që është me neshtë mas Prishtine? Për dhe lopi, kjo lopi dhe ti bambi, ti mëse kështë se sot lopi ka ndryshu. Unë e kom fjodën për lopin asaj kohë, që ku pëdhet këtu? Do me thonë, lopi e ka pas një liqet madhë, i cili është derdhë në detin Adriatik, dhe me thonë ka kjo pjesa që është shujt në atë ko zbifcis, ose si bufcis ato. Fa shërëm se njën është ja futë fërth. A po dhe në ti ma mirë, hajde që. Që, hajde, folna, që, hajde njësja ti një temë. Ja, së gjina se sa në prof. Pa, pse po folë pa lidhje, pse po folë pa lidhje, pse pa hanë pa lidhje. A ma shumë pa besush me be prof? Po, o ti bambi, ti nëse dënë mu re me mu, ose veç mu kapa, diçka ti kalzo pe burë. Ja, ja, prof, unë për ti kam respekt madhë. Me mës ha m***, prof, hajtë. Qes, jo, hiq, që ty ki me lejt? Edhe lirisht po jo thëmë, të do është unë studenta nëse dikuj nuk i rrihet, ose nuk i ngotë, që për ku e dera? Që ku e dera, që der, begi der, edhe delë për ta. Po dhe, po na pini në unë s'kena pi. Ose që jam mërmenja, po jam mërmenja, që dini ma mirë, që ko tabel a zez, që ku i ki tabel, që, begi tabel, dele dhe spjegona, po doni me spjegu me kështë. Prof, a muj, une me majt një ligjeron. Ja, ti, veç ti jo, ti re shumë, ti zbën me full. Do me thonë, ta shkoj me temën e re. E, qytetet jo Mikpritse, Dardanokelte dhe qytetet e tyre si motra. Shënime s'po mërnja, heç mos mërni, po t'jam njën. Po, kur jën taku dy princërit e tonë? Ku për shkonin? Ku jën i njësë? Zila, bro. Kur t'ju tha mune që uni? U e. Arro. A di që mu kujtu? Ha? Dhondrën e Gjavitit kur e patëm nani në radar. Dhondrën e Gjavitit? Mhm. A, po, ta është kërë poshë gjakartën më ronë me. Qa punë e ti? Se në type, kur gjë, i kom qëllë shpijës atje në shalë, vetë i kom marrë do filma, të kom të rovë dhomen ke terë, kom bo, zgatë e zëtë. Ani mirë, ato nëllë shpina. Po, ma mirë. Por una pak ma shumë, se ma mirë e ka. Ej, ani i vëmë reblerimin e kështë kafshu një qenë, Allah me kështë pak. Qëke i ka thu? Po, ishtë dojnë natën për getë me shtikire më rana nga rosha, nuk për di qka, Allah me kështë pak. Edhe të këmë thonë ra, për që ta nuk ju nëzo betë qenë me eqenë. Ja, i për basketbol e pas kafshiva, la. Po, që farë mërë, a i pulja pulë mi aprek, zojt, Po, të sëlmon e lima njëri. Po, po, bëllë mirë e ki, po, tybe, ej, qa dishta me thonë? Po, e ka një objekt, aje kusha jem. Po? Ideali o gjës me dhonë me qira, mës din me kanë, që kote e s'kej aeroporti? A, sa metrë është? O, vëllaj, di me kënë me thonë në 4300, po, a mos e ka asë një shtyllë në mesa? Sa për mënë? Ajë, që e diskutuj, mësa njëna. O, studentat e dorësën, hajt, tash të muni me shku, hajt i të në mjetë. Bëni dhe dyrat, mësë va, halit një. Hajt. O, hit. Ha? Që honë që kjo? A, ro, kjo masla hatesh. Fantazia mu radiolit motrës mi a ble, pi vynë që shtu mi a blu ushqimin e mi a nëze, loqkesh. Bile po mëshe dhe krejt tu shishet mi sterilizu. E mura pra me provova pak, se sa në të kom ja qu. E gjujta pak do biftek edhe do perime. Yeah. A, po ti blujke, loqk. Veq il shesha si këtë plume, shkluk. A, fantazia. A, vërmi, për desha me morë edhe unë e një. A, në meren? A, për do me morë? A, kësë me të kovë. Për t'y pësë edhe unë e du që trajtim si te. Që e një? Dhe që ma ohe! Uha! Kush jemi ujte? Kurse pas në ditë që jemi kuj shike. Po mendoj me dolapa. Mhm.
Hini me, a e ke bo na herë atë stilin të dera kështu mungjit me kome me dur të nalt? Jo, në gjenerat tjetër jam. Apo a, a unë jam pe asaj gjenerate që e qelësha frigoriferin edhe umë në isha mja në zonë dritën dhezë. Abdem po nuk më isha. A të kalonë shtë ty na herë me fjajtë për mi orman? Pse për mi orman, unë a budalicë po dokna? Për më një kurzojsh, se shumë e trullarë. E di, se platëm kanë thonë. Se, që këtë, se në ka po kje profesori i ekonomisë, për i notë e ka po kje i gjakuës. Se e ko i notën e gjakovorit, nuk mund me përparuaj, qështu u konë, qështu ku me mirtë. Që, mëjtësh, mi petë edhe studentat, se? Kemi studentat e zëllëshëm aty, për shembl, sësa. Po? A vetë pakës të lutëm? Mhm. Në zënë se shkëllqia. Po? Hajde, sasa, vlad, kalzajo gazetorve drejt. Qka ka bova ki imra me, vlad? Ha? A mo drejt kalzajo, vish drejt kalzajo. Të merro, kumbro. Halo, nuk po muj me hardë në veti. Ti përkeq, mu m'kam vesh si plak, m'kam qëti mund gjitë në murit. Edhe m'kam hyp në podrom nalt, në katin e dytë. Edhe kum pa gjak, kum pa pulla, pa kry. Ku me ke bova, i sasa, qish ke bova, shë ke bova me ti? Ku ke bova? Ato alë mërë sone nuk di me folë për politikë. O i sa veç kalëzë drejtë e vlerë? Po, drejtë e kalëzova, a jeni ju gazetara? Po. A bëni përshëndetje? Po, bërë. Përshëndetë shoqët e mija, Morejen, Vanesën, Tatkin, Ardisën. O, sa sa? A bëni edhe një përshëndetje për motrën të emë? Jek va përshëndetje, që e du bu? Përshëndetje, Bukin, Sarandën. Jek ec, a bëmi përshëndetje, të që farë njëre serioza. Shije, mos e merë një përbohë se është pa shef, nuk o mirë me fiqirë. Që e thirëm, o që, o cit, mom, e vlad. Cite, hajde pak. A prish vatëlami? Gjështë të nga kështë një rast. E kjo, citi, e vlad, kalëzë drejt, që ka bole hazon prom, vish drejt kalëzë, mos je pyrish, ka dalë që co, mos rej drejt kalëzë. Cëllit të levzor është? E pretaj. O, pretaj. Telegraf. Që me fullën? Vaj, që s'ki që ka bërë, që ka ndodhë më rohë me kalëzë drejt? Që ka bërë vakia, më drejt? Që së rëzësh për jo kalëzëj, më zvejke policia, më të bëjt. A, du me thëmë ka pas apë të thema? O, fort, aver, fort. Që veç për jo kalëzëj, apë të qysh ka ndodhë? Se erdhën dëtë vranjef, se dëtë pëhonës, i ka pëmpit bulat, e tu qara veshën, so dajoki, so gjoki, so sprej syve, gues, o, aver, so narshin. Une për du me ta kalëzu nisa. Ure i kompos abit qëto treja, ati soj pa table, kësë adidos, ka superstosh, ka treja. E tash, abde veç për bëvakia, për më shkjel, naj kësh, abde pa hire, për të kalëzëj drejtën edhe bje për të bëj, të ndodhke që kësën, që kjo në gjore, ndodhke me shumë viktima për të ndajke. O qit, o pse për e në mëre, vlad, pse për e në mëre, pse? E që shë keni shti qënd me u luftu në shkolla? Veç pak, mas pori, kë për e në së okon i pit lëq. O citë, unë e tira me kalzu drejt, vitë që shëkon, pse përren, pse përren! Unë përraja, unë përraja, për ti përren, ma pëse unë me raj, ti përren, ma imon, ti me kamirë kryti. Izi ka që dhe kër shkojnë knosë, mësën për të lehet, heke, heke që të kamirë, heke, që një jale. Pëshinje, se citë nuk ka dëshim të ari mirë, se kime psikolog vjenë, ke kalli. Kjo jeta, një njeri arsyshëm, për shemull kjo është heta, kjo kalëzë dhe hete vlad, hajde pak, hajde, hajde qapo ikane, hajde që krej hete, ha, hete. Hajde a veto. Hete vlad, kalëzë i gazetorve, a mo drejt kalëzë ju, qka ka bo lazon prom, qa ka bo vaki, jepi hete, shprehu se doj mu bo telashe si shkullë, hete. Ja, sa s'pëm kujtuat. Ha, po, pëm kujtuat. Po, ne be pas na flejt, hake, pas na flejt edhe ka që mirë në më kanë zonë gjume, a jëm shkri të flejt. Jo, telegrafit këta, po? Po. Heni me masë jeni këtu, që qësa këm dorsht juve medje o mjë thonë di shka. E kam një tem me mjedra. Qësa jëm të dorsht, atin mi thirë medja dhe me full për shtu mjedrat që bimbi ndo tjera që jë. Hek, ik. Do me thonë kri që ka ka ndodhë promusht dhe vërtet, ha?
Po, muëtër është sahi kejtë që ka ndodhë, e këna kolë bre, e këna kolë kejtë, e këna bo shkrom, e këna bo dhe kejtë. Qështë bëthë të dhakia, qështë duhë guanën dhe me dhunën me ka kejtë që u bua, dhe bilion e këmë gjyët me glokë se me automatik, një të di bua me i këmë gjyëtën, po gjithë pës di shumë në veçën. Po, po, se këna do dhe në saba, edhe kur të bëj historien, mos harëm në i bo tag si shkollë, që të mahlitëm dynion me dzeza që i këna bo. Kone kemë më në gjikot? Pej ati qiru në port e dhe ti rëtnaj ku nuk bon njerës të në tjëndë. Hitë më se vroj menën për këtë punë. Shëqar, a Gjakovën bedu, be Gjakovën bedu në pjatë në maqita. E, Gjakov, Gjakov. A të shpi me prejtë në veqenë glasë, në berë hafë. Yes. Shpirtat e profesorit, sot mi e një qëpe bizloni, që poshë zotën. Gjakarta, a e gati mi kry këto bisedat? Mirë, dashta mi o pytë, thjeshtë, si student të lezeqem që jeni në këtë shkollë që jeni kuon. A keni mësu në i sanë pikse? Hajt, hajt a keni mësu në i sanë? Hetem? Si, kemi mësu që është bota i vari me speca të kosh, me speca të verdhe dhe të gjelbërt. Edhe që është përzirët a i vari. Edhe... E mo... Me dorza... Hetem, amrive? Jo, nësë. Jo, profesorët, juve ju do këtë hetemi si si bablok dhe mek për flenë gjumë. Kajtë veshin cigare bënë, kajtë të din shka u ligjerun këtë shkollë, shka su ligjerun këtë shkollë. Shpirti, profesorët, Jessica, a mund është mi bo dalimin mes profesorëve njërët edhe profesorëve qërë? Profesor, bashkë që te me kom diskutu me Bambin, interesant je ti i vetëmi që vjeni për gadinë. E, Bambin mos e bërdi zë në hesh, a ne Bambin, kur me Bambin nuk rënë? A të vi për ma se barke biciklën të kirët, ti pagu i kofet, veca me ti në qef të hesh, kur mësuj me Bambin, se kur me mund një laf nuk e ndërën. Për me për them edhe për shuzej rohë se me thonë para burrav. Ti bre krejt do tripa tjeri ki. Qa të që janë, për nejse, profesor, për nëme ti i profi mirë, ama dhe akis në këmir mja hu. Pes, pes, për njëri, do lofi i kalon. Qka jetë? Që të si bre Bambi, fol pak ma ullë, se a përshë ma prishë gjumit, sa më kopi gjumit. Për shpërthesh, ka dole për shpërthesh, për nëme këm. Te vesh rrena të lezuna menimet, që mos me tro me livrit heq. Anish, po me zeka njerë do puza, veç edhe një ventil qof me ta qite dhe... A flejtjet ringa? Iha, mëte! Ne e se profesor, se për thani hakija s'ka kontribu, është të vërtije që ka vjedh, po do nëherë ka ligjeru, do lofi i kalon. Qështë, qështë, sërës është të profi mira? Po, cita. Me, shka marrë ma në strit për shemëll tipi i ligjeratëve të hakjut? Kësi, po, pa të mësveku për atë plakun me mësteqe, abde që e bashku u Shqipnin. Shkuka më ki plak që pas ka bashku u Shqipnin? Ja, ja, emlis, ja di, po abde në gjithë ka dollë kështë të flamuri, abde në bashkë të përfata. A, Ismail Qemeli. Ja, ja, po, dëmë se di, se nam plishin nam su huja që qëfë, atë në thësha, a, që kë, a, që kë, nuk a, që kë, nuk a, që kë, ma së më kërtatë se sase. Mer, dishka qeter. Dhe një me s'du me t'krahasit me kërkën, po për një me ljumë Kosova që ju koha, se për një me i ki ato principët tua dhe shëqyrë që je, o profesor, qopi një herë. Citi, nësë ma apro, citi. Ik majmën, ik. Po se për rëmbena ka pak qështu, po një me s'mu ju doj asë njonin. Hakia i koha të dvetat, ti ki ato tuat, se cili e koha të dvetin, adin për na du t'mu bo bashk, për qeverin, për shtetin, për policin, krejt du t'mu bo bashk. Mira, ki me deklaru dishka për doganën? Ja, sen, bëlla, veç fjollë t'mira. O, kokos, dveta shkamullojnë, man, pi hakis. Ngan, mosëm thuj mu kokos. Mosëm thuj mu kokos se ftyrën ta marrë. Jeni mësu me stimën se pozitive, e nuk i thët asni fjollë t'keqe, po edhe unë jëmë qika dikujt. E besa i kam edhe do vlozën! Oj, stima, fjela këti shkon që kjo shkollë në duart profesor Abnurit, a din mërë që kishit vizlu mërë, a din mërë që dritë mërë kishit bo, si dzidziloni atë kishit bo dritë. Ju kish knaqë syni vishmi jo po, apo të ju kisha qunë kinema,
A për de ju kësha që në teatr, ju kësha shti ma skenes mi ju prejk aktorve, honat mi ju prejk aktorve. Mërmërm, a di që një një Kosovë lumë për juve më kishë bo. A për de ju kësha që në për gara, a për de ju kësha që në për kurse, mas shkollës, a për de ju kësha që... E një ma, a dini ju në sa gara kina marrë pjesë në si shkollë? Vish a dini? Jo, profesor. Në 18 gara kina marrë pjesë. A dini në sa kina fitu? Jo! Nes një nuk kina fitu. Nes një hiq. Bilevish nuk ka pas vanë të fundit, se asë qatë asë në këshë një apiq. Jo, pasha zotën, ala, di pashka? Pi që e kalon një një hajdari që shkollë, s'ka gjo mon ki shkollë. Shtan s'ka hiq, po në kof gjallë që kërëb nërë ma boja kom i këthu janin në që shkollë edhe ju kini me bo, drit kini me bo. Vesh hajdi mas profesor Arpnurit, besomni që herin kini me ma pa. Kush ju ka pagu juve borgjet, kush? Me cilin profesor ju i një qelë, kini kalzu dertet juja. Me bambe. Që me bambe? Cilin profesor i vjen era profesor? Ty! Merë! Hapni librat, faqet 41. S'kemi libra! Nuk keni libra, pra, mas shkollës, vini të profesor Arpnuri në kabinet, të gjithë i keni librat. Free, pa parë, ose si stojnë ta. Këtë shka po ka marrë që kjo klas, di shka shë pa drejtore, pa klim, pa sanë. Klas. Që i shtash për marrë vesh, ha? Hajde dalim në bërë. Ja veç e këzopsh. Sa t'u boni me? 750. Veç shkojnë të adresën. I lirë t'mu parkue, shpenzimet e vogla. I lirë. I lirë. Për roth, e ko një farë zhurme. E thash ju t'lopit i merë një veç të sene. Mirë dhe ani, dhe zelë qilë ma u bën t'a shokë. Ja, se kjo veç në shtuj më dhe jesë. E kush me shtuj? Na dë. Mirë dhe hajt, hajt qilë, hajt t'a shokë. Ha, va i pas në harru qilë sa në toksi. Në gëmë ro, më si interesu me blej. Ja që s'ki ti, gjoma di kanë t'jallë shëndërë. Sa pja thuk ti theve? 760, vesh dhe t'ero pifitej hotrët. E drejt që shkollën ta unë kënë u metat. Ro. Më s'ki be një 20 € me mi gjejtë e në rrugë. Shkret be jam që edhe nuri më ka hu pa pare. Uve, kënë kalëzaj, a ki aty be që lomi ki pun të po. Va, 40 000 € jëmë bësh, vish me të shkru me. A je interesu me bo pare ti? Po, vish dishka nërshëm. E nërshëm shko me riqilësat, bro. Po, ljarë me rohë, ku tash? Po, që më thira o lunqë? Po, me mi gjithë do pare dhe që ki mundësi një mbushet volës. Shkret jëmë rohë, 7 000 € i pota i la shpi për harqë. Qëta zdia i kom 2 centa, 1 centë si të kaftat vugla. Edhe që thash nuk i kom qilësat, i kom për sko noftë këtë thi. Po mje morë dhe qilësat minëzirë se nësi drunit vjetër. Ve, ti ve djallë pas, u konë mirë me komplikutja, a pas që më qove pi bukës. U më vjenë si me mëra shpat me më qu pi bukës. Ro, pasha bukën që e adhë mu pëm vjeran, se nuk jem su me lypë. Për një mesin, nuk është puna që s'kam. 4 projekte në ministri këm të aprovume. Po tybe, 4 lëkoli këm minimum 800 € se cili pëmi qëtë. Po tybe, falmënjes për zotit kem, nuk është keq. Nonën e këm ministrit infrastrukturës, bobën e këm gjëdet. 560 m i këm këtë objektin e ri që po marruat. 600 i këm katë të fundit atje. Se i na morë vesh ashtu se o të marun të këtem. Jo, falë me zutit, po bon. Kur njëtë më mësë më folë. Hiq, me mu qatë, fit, pes një lapë. Jo, më thak që kolikë, së më gollë se këm heq. Jo, jo. Ti aminove që une po mirëna me broshura? A një ami 20 evle se s'kom cent 20 000 € njafti që. Hiq, hiq, hiq. Ro, më gëmi që pak. A mën ma gjonë dikën që i blinë 20 000 kg hekër? A? Kjo më tjetër mua, be. Kush i ka? E ki parasysh. Kën? Te vete kush i ka, thash e ki parasysh. Vete kën a e ki parasysh. Mu rohë, më ki parasysh. Po qysh jetu me në uot ti a e ki parasysh. Oha! O, gjallo, hajde pak se më duhesh. Përshëndetje zotni, që më ju ndihmo? Përshëndetje, si, një një mërë. Nduhet një të blini kësoj sende dokumenta gji i runë, nuk t'hupin dokumenta. External hard disk diqo? Nuk e di unë e gjo është ajo. Ama jem duhet mu shimbull shkush në për seminare me këto t'hujt kër shkojmë për jashtë.
deni hartim boj, deni dokument, deni punim vetë, ndohet mos i hupi, a kuptoa? Po, hardeski jashtë në diçka, kemi lojë ndryshme në diçka në nësë. Ta bi atë kompjuterin ti mund të mi drejtoj qëto? Ndërun të nanë diçka në bëhet blerë e hardiskot, ndërsa procesin e transfer dhe kryin shpe, pa problem. A më nakë, unë të dokumente i komen ma qinë shkrimit, ma pa gjithë boj. Juve jo dhe të një skaneri ndërun me morë për dokumentat shkrimit. Skaner, a? Po gjok i skaneri? Aja i skanën dokumentet, skaneri i skanën dokumentet. A, po, e në që kjo më duhet. E di gjithë të bërë gjithalo, si të kjesi mund të saj, këtë këto si ndë gjirujnë dokumentat, si kishtë një skaner? Po, skaner. A e tjetra? Hardes i ashtë, në eksternat. E ndë një kabel dhe një sen, po, gjithë këtë këto, të paketojsh, dhe i vesh me një se, e në dvejt i paguj. Pa problem, a keni epi kartelin ndëru? Kuet di, bë uneve, kuet di gjë është epi kartela, bë shoqë, nuk e di une. Në regula, vjen bas me, unë të regaj që është epi kartela dhe përfundojnë apo. Po, bas ta i vej une, ta të, të Neptuni jam une, jetë. A i hjesë që të kërës ka me muarëna, ti me buas, i kum ljeve që të Adidas Equipment, pa e njëngve të këtër nëjte zove, nuk me ljonëna. Qa është të pro, qa është të? Pips a kjeqe, pips! A që po fuajen e që po pëjsende! He, mare Lukman, po bjen fjollë të mija, kur të isho, ua, orë djoli kesh, nuk orë djoli mirë. Ja, haki, je hi paranoja, vje kështu, ja ashtu, që tash? Ti për mere ke bosëna, po une nuk këm gu me më falë, haki, ha? Ha, po djoli kesh që shkon, bre, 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 bre. O, maj s'pok, të shaka më kunën, maj vullja ka më kunën vetë me qitë pipunë, se kur të mjebe, kur të nëzoa, shë ti bëj. Si ti hibe grush të atoreqë, këso ti, që qështë të tonë halë. Që përë që të farinotit e ko, që farinotit fmive e ko, për që e na pithiri policin se jo kene organizu, se kom organizone fmi bre fmi lasdran, zdi. Kujni ma jo? Kam qare që t'ka rikë pa ndru për ndokë, ta. Ishkon pas shkuni pe jonë për herë t'parë, Zahar Gjakov. Shka pe dionë edhe e këshin pas marë ata t'mit, ata Gjakovart e mi, edhe e këshin pas qitë mja kalzu Gjakovën, po e këshin pas rarë rrëtha për shak Gjakovës, edhe shka pe di gjona i pion i zarë hera parë në Gjakov. Kesh pas thonë, ati i lodhen që ashtu guha që kash për jashtë. Ja, Gjakova, jo që ku ka gjonë, po dhe gatë koka. Ti, Gjakov, kësi kashelashe, kësi veç bepave, më në shmiu kalëtua se, që shabojnë e qështja, qërë e mirë. Profesor Arbner Ramabaja. Kontrata jote sa po shqie. Profesor Lukman Abdili, për mdoqët nuk pëdiket e që i vetëmi njëri i cili është i autorizun për mi shky kontratat edhe për mi shkëput kur dënë është hetem bolla, po ju të marrë me hajnijat e juja, kini harru mu marrë me punë administrative. Jas, po kuptoj. Ski që ka kuptojnë për hetem vish ka për në nëshkruje dhe qaq. Që e të bëhet, o? E që pëllizoj, bre? O, s'ki nevoj me lezuat e gjallë, vetë në nëshkërimin, o, në nëshkërimin! Je, se e këmë su me një organizatje qeveritare, mos me nëshkru pa i lezu senet njerë. Hetem, nga mu nuk ki qka e lezën. Këqyro mirë, është vendimi për shkarkimin e Gjakoves. Ti e din shumë mirë, hetem, sot zeza ja ka bo kësoj shkolle Gjakovari, a? Për që ta të këna dhirë, nëshkruje dhe qaqë. Ja, gjuna është me si të njerën pipuna, nuk banë hake. Edo, ha? Ta mushi frigoriferin me produktet korallit edhe t'japni me frankesh. Ja, su nësë jam për asisane, ju dyjeni për me pare. Me nënshkru, nuk e nënshkruj. Qohen studentat halakon bëhet.
dita. Faj, për na të vëta ki kurta e Lukman Avdile. A jeni jo që organizoni në ja për qerda? Kje këmë e nga të hitë, kje këmë e nga të hitë, një më të pakje! Gjakov, shumë asë më dani mirë e, dhe je, shumë a? E, falem dhe shumë a. Gjakov, shumë i marje, mëse harro këto. Jemër të? Jemër e ti, dhe Gjakov që prej sushit kjo pun ka kalun personale me smeje dhe ti. Hajt! Flamur hajt, mos ja doj, hajt, flamur hajt! Ku je mërti, as mi dhirë kolegin mja që ti kafe, as heqas. Gjakov? Het? Ku po ma qëtë një drikë? Mas edhe të një mu, va? Pa shatë zotën, më het 4 euro në gjepi, kom ta kësha qitë, jaroni edhe të kësha morë në Gjakov, e ishim shku, këshim hongër peshk, e këshim hongër pull, e këshim gu muzik gjall, e ishim knaqë, po nuk kom të. Shumë muti madhja. Përshë të rani une me të qitë drejk ty me t'i ngizor të katonarve, se pak dertët e botës më kanë hi në kry. Me gjithë ti hake! E pëse s'ka bune haki jetasht, he? Qesha bune më të këmë thunën më marrë me qeshin e jetës lebrem! Opa. O, gjem, po? Pagesën duheni me ba, që 4 herë kemi kënu. Ku është ju ka thirë me këndu? Mbreti dhe. Të dhe mëra të majmën. Hetimi. Pasha, bjordin kena lu si popull, si tonë si jem pa qef, pa qef jem, pa qef. Pagesën. Nuk ko, iq plasni, asni cen, detën e mirë. Something told me it was over. Jetem djali. Se ma se i pëthun jo Gjakovort, pirujnë përët, jo Gjakovort, si krimtor, që e përshka i rujnë përët, ku të hanë me ongër si njëri, jo që gra i katonari zvizrës qënë, midi zvizrës që bapin qika që e krejtë sot bukës, ma se i o helikobakteri. Fanë djetë Gjakov, fanë djetë shumë se për të kalëzë i grejtë. Ko gjë u bëna nervoz, a? Ta kryva një punë ko gjëtë madhe, edhe në fund ato u bëna nervoz. Jo, mërë në dëshame të bo surprise, dëshame kështë është prënëri këtu këshok jam, është dhe në li, po i dolen në Itali moti. Do më thonë, qështë profesorani, ho, qështë si jashtë, enoteka, ushimi perfekt, vena suarekes ma mira, tonat mirat, ha ngiju edhe livrit ka të hanë, dhe që me të shpërndo ushimi të rrë. Për më dirët edhe për kontratën që ma shkryve për 4 vjetë 3-a. Jo, s'ta ku me shku kontratën. Ani dhe katë ku shkojmë që ty se kanë punë shakati, ku që pas. Kësta pas në lumenën në ty ma herë, që farë sy pas ke që posh zotën si e shrillë, zë si bëj kapë, si saresi. Alla i latë ka shku meni në herë me jetu në Evropë, e ten, me shku në e ka. Alla jo, Gjakov, ja së më pëlqenë. Ja, vishë me në tamën, kam qëfë më nejë. Po, shka e kesh kë katonarë jonë kë qapi, një shokat jenë Zvicër. Jesh i ri, i godë 2 metra, drejtoj një par bankës. Ape do ish pianist, që që ka që gjisht, ati gjisht, bëso. Pianos për më shuj ke pika uqit, pa u quhish, s'kesh nevoj hish mu quh. Edhe ish single, ati thash, me pasaport, Zvicrës t'kushit, me të natë mija. Qa përdu Gjakov, mi a qitë sasën, me njoftu me këtë sasën, a? Që. Dhe mi shti njen me bo vetë vrasja, që e ka thot nga një të? Pa këty më rëtash ka fshia vonë që. Që Gjakov që përthëm, se dhe maherat u më kam fëmi, edhe ku qësë më vynë mu letrat asiq. Mërë, kam dertin tonë, shkon në Zvicër që të vishë për letra, ja pëshin letrat, rahatosh, i merë familjen, shkon, knash është në gjenet del. Shumë mirë jam, hitë s'kam nevojë. Anja, një jetëm. A i t'kallë që i t'ishka. Dhe po ta i fatuar, mërë që du në gjep dika ku e lash. Që të tesh atë mrejtit, ku i kib lebo, të ardhë fatuar 89.96 cent. Në autolore e kina qumi lo, kam kujtu që e në tepia. Po, përshet, atë më stani qëni pakuj edhe ato. Edhe ato për ti pakuj shumë të qëtë, edhe ato ti pakuj. Që Gjakov që për thëmë, së dhe ma herë të më gjujtë e kunxha, edhe për ma silë, e për më bën nervoz. Hitë s'ki nevojt e asë më qitë drek, asë dark, asë kur gjeq, asë më paku faktura. Dhe ati pakujen, hitë s'ki nevojt e. Më i mënë. Më nuk ki nevojën ti pakuj tesh, ato e tem. Unë e pja paguj drejtë. Kamrejnë, hajte po në pagjesën, dujtë!
Dentrat njatës kom najtë, të tram gazetarë të portaleve. Hësh, hësh, kje, ishin këpas hyp në përpem, në përtem, ishin këpas bu me këtë me kësi që zhidhojnë, me... Me s'ka? Gjethë. Me kujto këtë gjethë. Pa largë berro, ku me shku atje? Qyrve largë ku me shku? Pa te, largë ku me shku mi morë që i lësa tashnë. Pre të shtujnë e se maskullit. Mu kesh me se t'kolla. Kat, minë i plonë. A shë dalimin ti në mes profesor Abnurit edhe profesor Abnurit që qërë? Shë gjime i shë. Unë dhe shë të lësë. Në ashtë amore kanë drejtë. Në ashtë edhe nuk kanë. Nuk e ti. Kat, cilin profesor ju i një qelë, kini kalzu dherët e t'juja. Me bambin. A dhe shkojnë këtë adresën? Pa, pa i lirë. Ja, i lirë, ollë tëmë. Kukë, ollë, zi që ollë. Qa, hitë?